Zemër! Kam ngec në banjo! Çfarë më? Kam ngec në banjo! Pse? Para, thash ti fusja këtu një të kyçme në banjo, ore ka ngec dera! Në rregull, në rregull. Qetëso, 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 qetëso. E qetë jam. Qa do bëjmë tani? Qa do bëjmë, ha? Po si kur të marrim? Policin, Jo po FBI. Mamin tim. Ore po sill një nga ata që hapin dyert. Okej, po i shkruaj Kostës. Merr frymë thellë, merr frymë thellë. Bravo, bravo, merr frymë thellë, ë? Merr frymë thellë. Fakt jam duke vendosur një lavatriçe. Seriozisht e ke ti? Bluzën tënde ata laj. Po i vete mesazhi Kostës. Po. Mos nuk e internet. Ah, ua, s'kam internet, mo, i ngele brenda. Merr telefonin tim se kam akoma gigabajt nga supersimi. Ah, po ti ke që kur ishin para 3 javësh me këto gigabajt, që ishim në Spanjë. Lem për 60 ditë paketa e supersimit, po do e marrësh tani Kostës se do ndete këto rroba që lava.